Me vlonit me muzik, fati, po jetë cën mirë. Por jo vetëm, Mevli është një talent i lindur. Dhe kështu, për pak muaj me vlani, hypi majet shumë artist, i ndërrujnë për degatat e tëra. Po për fatin e dashuris, qëfar thot me vlani? Ja, dëgjojni, e thot Mevli vetë. Subscribe channelin Shqipe që të informohin e me lajme ka show bizi. Me vlani, jetën e ti e tregane për mënyrat të ndryshme, me mesaje këduese, si të ishte me të vërtet një poet. Gjatë një vizite në ulqen të malit të zi, me vlani shpërnda një imaj nga plajë i bugur, kundër tjera shkrua. Ca të bëjon se kështu e dishti fati? Me vlani më në fund e pranoj publikisht, se në dashuri gjerat, vendosën nga fati.